Ta fërmisht të familjes Pislit, të mbështetur nga Shoqata Iliria Lidhja e Migrantëve Shqiptar në Rom, kanë protestuar në sheshin qendror të Elbasanit, shesh të cilin kërkuan që të vihet emri Flamur Pisli. Duke kërkuar hetim për zbardhjen e ngjarjes së 29 maj të vitit 98, ata i kanë lënë afat kohor institucioneve 30 ditë, në të kundërt, paralajmërojnë për shkallëzim të protestave. Ky shesh, nga sot, e tutje, do të quhet sheshi Flamur Pisli. Ultimatumi është i qartë. Do presim gjithsej 30 ditë. Në klos do futemi brenda institucioneve, të njëjtën gjë do bëjmë me popullin e Bidishtit. Do ta fillojmë popullin të rimarrë institucionet që të fillohet drejtësia. Të hapë gjyqi dhe qëfse djalim, ka rriti karvaj rrugullërisë, unë vullnetarisht më zgjidh familjen time, jam gati shkoj në Greqi, e dërzoj ke shtëpia e babës Jorgu Kulloris dhe vit më vrasim pengjet të jap jetën aty. Se djali erdhi se gatu nga Greqia, ka marrë policia 2 muaj në burg. Dhe mase e kam vrar, djalin kam vrar dhe Jorgu Kulloris duke dal nga dera autobusi, ku është kaseta ardhur nga skaj. Pastaj kanë hyrë ana edhe për zgjedh mi ka çollu mbi djalin. Në protest ndodheshin edhe të afërmit e dy vëllezërve Çollaku nga Bilishti që u vran muaj më parë në Greqi pranë liçenit të Prespës, ku sipas familjarëve kishin shkuar të peshkonin. As ai dut as vjedhën kriminale. Vajtën vetëm për të ndjerë bukën e gojës. Prandaj ju lutem që të zgjidhet kjo e drejtë. I zgjodhën një pension në fëmijëve 70.000 lekë, një pension që sharak, si të thuash. Ju lutem shtetin shumë që të mbaj drejtësinë. Zgjidh drejtësinë e burrave tona, sa ta ishin të pafajshëm. Po si qenë ka kjo fukë shumë, dy peshkatarë të vriten në diqenë, se vini për të nxjerrë bukën e gojës. Protestuesit më pas kanë vijuar me homazhe në vendin ku u vra Flamur Pisli në aksin nacional Elbasan-Tiranë.